Qeveria ka miratuar vendimin për garancinë sovrane për bizneset e aktivitetit të cilëve është prekur nga situata e krijuar nga koronavirusi. Kështu kompanitë në vështirësi financiare do të mund të marrin kredi vetëm për të paguar pagat e punonjësve, të cilat nuk duhet të jenë më të larta se 150 mijë lekë. Kolegu Angelo Aruni na sqaron në detaje mbi këtë vendimarrje. Kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë, Angelo. Cilat janë kushtet e një garancie të tillë dhe si mund të lexohet kjo nisme e qeverisë për biznesin? Atëherë tashmë kur kanë kaluar shumë ditë, duhet thënë që nga prezantimi i kësaj mase, e cila është orientuar drejt biznesit madh, pasi biznesi i vogël kujtojmë që ka përfituar pagesën prej 26 mijë lekësh për rreth 90 mijë të punësuar. Tashmë një biznes kujtojmë që nuk mund të jetë përfituesi të dyja këtyre lloj skemave dhe me miratimin e vendimit të Këshillit Ministrave tashmë gjithçka është gati që bizneset të kenë mundësi të aplikojnë për këtë kredi. Cilat janë kushtet? Kushtet është që të gjithë punonjësit për të cilët do t'u paguhet paga kanë qenë në listë pagesat, pra të kenë qenë të deklaruar si punonjës tyre bizneseve dhe nuk mund të merret një kredi për më shumë se 3 muaj për pagën e secilit punonjës deri në kategorinë e 150 mijë lekëve të reja apo 1 milion e gjysmë lekë të vjetra për punonjës. Që do thotë që brenda këtij 100 milion dollarësh të qeverisë shqiptare do të paguhen pagat të këtyre punonjësve vetëm sipas listës pagesave. Biznesi mund të aplikojë para secilës bankë tregtare ose njohur ndryshe si bankat e nivelit 2 në Republikën e Shqipërisë pasi qeveria ka bërë marrëveshje me të gjitha ato në bashkësi të pjesës së tregut që ato zënë. Kështu që në çdo degë të bankave mund të shkojnë dhe të aplikojnë për kredi me kushtin që kredi ajo marrëveshja midis bankës edhe qeverisë të jetë nënshkruar më herët. Ndërkohë, Angelo, është vendosur edhe norma interesit për kredin që do të marrin kompanitë për të paguar pagat e punonjësve. Ka një tavan, le të themi, për normën e interesit vendosur dhe ku konsiston ndihma e qeverisë në këtë rast nëse do të paguhet edhe normë interesi për të marrë këto kredi, apo në këtë rast qeveria shërben vetëm si urlidhëse mes këtyre kompanive dhe bankave? Atëherë zakonisht Denisa norma e interesit diktohet nga rreziku që paraqet një biznes. Pra, aftësia e tij paguese analizohet nga bankat në një situatë normale dhe përcaktohet edhe norma e interesit. Pra, është gjithmonë një dinamik në varësi edhe të bilanceve të kësaj një kompanie që do të përfitojë në këtë rast nga skema e qeverisë. Me futjen e qeverisë si ndërmjetës në këtë transaksion midis dy palëve, qeveria merr përsipër që nëse një biznes ka marrë, le të themi 10 milion lekë kredi, në qoftë se ai nuk do të paguaj, të themi këtë kredi, qeveria do të rimbursoj bankës 10 milion lekë, pa paguar interesin dhe të gjitha çfarë mund të lindin kamat vonesa apo gjoba të tjera nga mospagesa e biznesit. Pra, me futjen e qeverisë si një agent ndërmjetësues midis palëve, sigurisht që ulet edhe rreziku dhe me uljen e rrezikut bankat nuk kanë pse të mos aplikojnë një normë interesi më të ulët. Do të jetë do të synohen norma interesit paktën gjysmë në atyre që janë në treg. Pra, le të themi një vlerë për rreth 2% interesin varësi edhe të kohës gjatës mund të ketë biznese të cilat kërkojnë për një periudhë afatshkurtër, por 2.85% në vit është interesi maksimal i cili do të lejohet për të përfituar nga kjo skemë. Dhe e kujtojmë edhe një herë, pagesat do mund të nisin 3 muaj pas marrjes së kredisë. Pra një biznes i cili e merr këtë kredi gjatë muajit prill nuk ka pse të presi majin për të nisur pagesat, por mund të presi më një herë rinisjen e aktivitetit i cili bëhet në bazë të marrëveshjes me bankave. Pra, pagesa mund të fillojë në qershor, korrik apo më tutje. Ndër kushtet kryesore të vendosura nga qeveria, Angelo, në lidhje me këto transaksione është edhe paga. Pra, ka diktuar pagën nga e cila do të nisi dhe më pas pagën më të lartë, le të themi që ishte 150 mijë lekë, flasim për të reja, të vjetra, e sqarojmë pak të pjesën e pagës, kush përfiton saktësisht? Po, atëherë pagat merren me të njëjtën mënyrë se si qeveria e llogarit për efekt pensionit. Pra ka një pagë minimale, e cila është 26 mijë lekë në muaj, paga minimale në Shqipëri ose 260 mijë lekë të vjetra, dhe një pagë maksimale për efekt pensioni, e cila njihet deri në 1 milion e gjysmë lekë të vjetra. Pra kjo është e gjithë dinamika pagave e cila do të mund të rimbursohet, le të themi në thonjza nga qeveria për pagesat e pagave të këtyre punonjësve. Pagat mbi këtë shifër do të paguhen deri në 1.5 milion lekë të vjetra, pra edhe nëse një punonjës do ta ketë pagën 2, 3 apo 4 milion lekë të vjetra, sigurisht që do të përfitojë në këtë rast nga kredia biznesi i tij një shumë më të vogël për të financuar deri në 3 pagat e tij. Dhe garancia sovrane për biznese do të jetë e vlefshme deri në fund të pandemisë koronavirus?
Do të jetë vlefshme deri në pikërisht deri në 6 muaj madje është efekti i cili specifikon vendimi i Këshillit të Ministrave për deri në 6 muaj, por më pas në qoftë se jo i gjithë kjo shumë për 11 miliard lekësh do të jetë shfrytëzuar, më pas ministri i shtetit për ndërtimin, i cili është edhe kompetent për për situatën e koronavirusit, do të ketë mundësinë sipas gjykimit të tij që të gjithë pjesën e mbetur si garanci nga shteti, e cila nuk është shfrytëzuar nga biznesi, ta kalojë për fonde të tjera për rimëkëmbjen e vendit. Faleminderit për këto detaje, ishte Angelo Haruni.